një vajzë për tregu gjëra ose për ta bë të ndjesh keq. Nuk ka lidhje kjo gjë. Jo. E mora vesh. Për të kam reagu. Po pra, po e reagoj edhe unë ja them me terezi, jo si puna jote. Sepse ky, ky, kur unë i them këtë gjë, ky ma çon te bomba, ma çon atje, ma çon unë do tallem me këtë gjë. Përfundimisht. Si pasi unë s'e du Selinë, a jeni në terezi ju, mo, s'e di unë, s'e du unë, s'e don kush këtu, edhe unë prekem më shumë se sa jo. A je sqarume për këtë muhabet, apo jo, ta mbyllim këtu edhe mos ta flasim më? Po pra, edhe Mbaroi. Pasi e përdore ti 4 ditë, tash i kërkon falje. E njëjta gjë që ka bë, oho, gjithë kohën, gjithë kohën, gjithë kohën, e përdore 4 ditë, tani hajde. Edhe se më bën me qesh për jo, disa gjë, ama këtu ka një limit, ta kupton, për çdo gjë. A ka mundësi ta them përfundimisht? Vazhdon. Ti do që ne ta mos ta flasim më këtë muhabet. Po pra, po se nuk është e bukur. Kaq, jem në rregull. Po. Mjafton ta kesh kuptu tani. Ora, kuptimet i di vetë unë. Ah. Unë nuk du që këtë muhabet, mos ta përmenim më, kaq, e more vesh ti tull? Po ti Kaq, u mbyll. Ti e për mene, se unë nuk Mesazhi është që me ty asnjë lloj gjëje familjare nuk përmendet se ti ta përdor. Se ti ta përdor. Që shko te Selina se ajo ka qarë. Por, unë nuk isha aty, a kupton? Edhe thash, më thuj ti, ti the jo, jo, shko pyet Mirin, unë s'do pyes Mirin tani, ç'punë kam me Mirin, a u sqarove moj vajzë tregon, edhe nuk du ta pyes kur është keq, se ndihet akoma Oj vajzë mbarë, a e mbyllëm muhabetin, a e kuptove tash përfundimisht? Po pra, edhe ju pra. lutem, bo me këto epitete, jeni bo boz. E di për që jena bo boz. Jeni burra të mëdhenj, nuk e di me familje dhe ku ju shkon, kemi më men Ne që jemi kalamajtë e juj se sa ju. Jeni të gjithë nuk e di gropë more. E di që na gropë tash. Asnjë nga ne të rinjtë nuk ju ka përmend familjen ose gjërat. Të kuptova, je në rregull. Ja ku e ke vazhdoj e sqaroj. Unë them e mbaroj. Ja ku ke mo, çka ka? Po pra, po po shpjegoj diçka tamam, a kupton? Se se po flas kështu. O Greta, a je sqaruar? Po pra jemi O, ai sqaru ti më. Thjesht po them po me këto gjërat. A the po? Po. Kaq, bravo. Po, shumë mirë. Vetëm këtë gjë. Tegla, tegla. Di mor syze do t'i udh atje te. Po, po e pro. Te uji. Ja, ja ku ke. Tegla. Jo, jo. Burri që o burr thotë deri në fund. Ne po pra, po burri që është burr nuk përdor epitete. Ah, epitete, burri që është burr. Ja burri je ti. Ja ku i ke syze. Burri je ti, ça burri je ti? Tulla, syze ja ku i ke. O tegla, o tegla. Tu që tu shku një nga një. O tjegla, o tjegla. Po pra. Ai, po pra, tashi ose ti merr syzet i hedh, ose se zë S'ka pyet, nuk ka pyet ti. Ose e bën, ose se thotë Ça s'kam, ça s'kam? S'ke këllqe. Këllqe nuk ke. Ça s'kam? Këllqe. E pra, përdori fjalët mirë. Po ta, më bet këllqe tashi. E, që ti përdori fjalët mirë. O tjegla. Ja ku i ke tjegla. Tulla, Tana, Tulla, Tulla, Ne jemi duke u qafu duke u puthur. Laçi, Tulla, Laçi, Laçi, Laçi. Burra nga 50 vjeç të bën më Laçi. janë nga 5 vjeç. Po pra, Kështu, kështu, kështu. Po ç'a ti them? Duhet Ç'a ti them pra? Tulla pra thot, do i them Laçi, ç'a ti them? Ç'a ti them? Laçi, o Laçi, u zbardhe, po ti zbardhesh, o zbardhe, u zbardhe, u zbardhe, u zbardhe. Po ja për këtë gjona ke. S'ke asgjë Po tjetër. pra, atë që Po, kishe A ke ndonjë gjë tjetër? Atë historinë Po që- le ç'a kam unë. Atë që Po ç'a kishe ke ti. ti? Ty të kam. Kam si shpirt. Ha? Ty të kam Pa si ne kam shpirt. prapa? Po, po. Do bish dashni? Po, po, kam ronë. Ke rënë? Po. Po hajde. Qa ku? Hajde, bëjmë një gjë tash se duhet me bo. S'di, S'kemi ç'bëjmë. Nuk di se Apo lage. Në krevat U s'di. lage. Me krevat ti s'di. Po me meshkuj s'di për me me thonë drejtë. S'ke dhënë as as Unë me meshkuj nuk di. Qofse ti di me meshkuj, qofse ti di me meshkuj, i ke ra derës gabim. E maro. Qofse ti di me meshkuj, i ke ra derës gabim. Totalisht. Wow. Je.